Mirëmëngjes, mirëmëngjes dhe përshëndetje miq. Mirë se u gjejmë edhe sot në takimin e të mërkurës, datës 19 qershor. Jemi drejt për drejt ora 7 fiksi çdo ditë nga hëna në të shtunë. Në këto dy orë të para të mëngjesit do të jemi bashkë edhe për ditën e sotme në emisionin Ora Juaj. Do të ndjejmë fillimisht me zhvillimet, lajmet, ngjarjet kryesore që kanë ndodhur së fundi përmes faqes sonë web Ora News.tv dhe do të themi përfare pak minuta nisim komunikimin me ju edhe për ditën e sotme. Pa u mbrukuar me zhvillimet nga vendi, Borxhdiu nuk i kthen paratë invalidit, madje i kërkon të tjera dhe e kërcënon. Emri, temperaturat e larta shkaktojnë viktimën e parë në Shqipëri, moshuari gjendet i pajet. Raporti dramatik i PISA, qendresa qytetare të dorëhiqet, elita drejtuese Ministrisë së Arsimit dhe Sportit. Merë flak makina rrugës për Saran, turisti spanjolle kishte marrë mjetin me qëra. Berat, nënës ju mbildera e blinduar, fëmija 6 muesh ngel brenda banesës, zjarë fiksit futen me shkall nga balkoni. Skandali tezave Rucin nuk është vetëm publikimi tezave, por i gjithë procesi provimeve është i dëmtuar. Historia përsëritet, Lazo, publikimi i tezave duhet dënuar, ndëshkon nxënësit që kanë punuar gjatë 3 viteve të gjimnazit. Balla takohet me ministrin dhe e drejtësisë dhe policisë zvicerane, prioritet ekstradimet, lufta e vetmuar e familjeve të prekura nga autizmi në Shqipëri. Raporti antimafias pas tragedias mafia shqiptare është ndër më të rrezikshme në territorin italian. Parakalimet të gabuara dhe shpejtësit të normave të lejuara, policia rrugore Vlorës monitorim intensiv në akset rrugore. Tregiri në Shkodër pas shkrumbimit takim në bashki për ringritjen. 26.000 maturanti në shtrohen provimit të tret, maturantët i tremen matematikës. Bashkëshortët dhunojnë njëri tjetrin e më pas mamaja e vajzën procedohen dy prindrit në Korçë. Sher pas provimit të matematikës, maturantët në Vlorë përfundojnë në përplasje fizike, shoqërohen në komisariat. I e skandalin Universitetin e Tiranës, në bordi administrimit universitetit i jep tendera miliona legësh kompanisë dajes të rektorit Hoxha. Shba trajton dhe certifikon hetues të rinj të policisë së shtetit. Tre padi për taksën për profesionet e lira, palët, paraqesin argumentet, gjykata kushtetuese tërhiqet për vendim. U pikas nga i banori zonës, nxirret nga liçeni Kuksit, trupi pa jeti një gruaje. Drogë, dhunë dhe tapë në timon, 5 të arrestuar në Tiranë. Profesionet e lira sot në kushtetuese, gjykata shfryton padin për shfuqizimin e ligjit. Hetimet janë në fazë finale, gazetari flet për inceneratorin e Tiranës. Emiliano Lule flet me sytë e shpirtin në kushtet e rësirës, mund të ketë shumë më tepër dritë nga sa mendohet. Një doktor me nën spanjolle në diktaturë që e veshi bluzën e bardhë pa qellar, rrëfimi ndryshe Nikita Salabandës. Shumë lajme nga politika. I Shërben Ramës, Aljani, Basha Alibej nuk do të vinë më në Partinë Demokratike. Basha zhvilloi takim me ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, deklarata e gazetarit, bardhi gënjeshtër e ish-kryetarit. Malkaj, ambasadorët zihen se kush do të vinë në Shqipëri, kryeministri mbush thasët me para. Berisha premton, taksa ndaj profesioneve të lira do të hiqet e para, bashkë me taksën e rrugës së kombit. Tajlanda aprovon ligjin për martesat brenda së njëjtës gjini. Peleshin në tavolinë me Zotën, Balliu, inceneratorët kanë drejtuar dhe drejtojnë çdo eksponent të qeverisë. Mblushi i Partia e Lirisë angazhohet për kthimin e plot të pronave të komuniteteve fetare dhe 10 fishim të mbështetjes së tyre financiare. Berisha Siak nuk ka shqyrtuar mirë faqe prova, ka mbështetur vendimin e sekretares bazuar në lajme të rreme. Balliu publikon foton, Niko Peleshi me Klodian Zoto në diskutimet të thella si të vjedhin shqiptarët.
Karabina arëshohu datën 19 tendera me vlerë 200 milion euro klientëve të qeverisë do ta denoncojmë në SPAK. Meta, vetëm duke e mbështetur bujësin, ndalim shpopullimin. Mi qeverisja sundimi ligjit dhe antikorupcionit, Gjafa i mbledh sekretariatin teknik të komisionit të posaqë. Rama për përdorë spakun Malishi duhet mobilizim total i strukturave për zgjedhjet e ardhshme. Banka Botërore cilëson dështim reformën territoriale, Bozdo reforma e Ramës ka reduktuar shërbimet për qytetarët, njashtuar 13.000 patronazhistë. Rama i bashkohet nismës për dhurimin e gjakut jetike për ata që kanë nevojë. Ka përfituar 4.6 miliard lek nga institucione shtetërore. Balliu denonson drejtorin në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë. Estradë juridike lihet në fuqi masa e arrestit për Berishën, avokati, mandati i tij mbetet i pacënuar ligjërisht. 30.000 profesionist do paguajnë tadim të padrejtë. Tabaku, gjykata kushtetuese të qëndroi mbi palët. Vokshi e kazoi për abuzim me fondet e COVID-19, SPAK merr në heti ministren Okerta Manasili. Berisha mbetet në arrest shtëpi, apeli GJK-s lën fuqi masat për ishkurin ministrin dhe dhëndrin e tij malltezi. Tabaku përpara gjyqtarëve në kushtetuese, ky ligj është antikushtetues dhe vendos barrën mbi shtresën e mesme. Ish deputeti e PD-s dhe kandidatja për bashkinë e Korçës në 2023-in paraqitet në SPAK. SPAK i ka të gjitha provat, këllici thirrje qytetarëve demokratë socialistë të protestojmë të premten para bashkisë së Tiranës. Hasani, Andarësimi i Ballkanit Perëndimor në BE, thelbësor për stabilitetin e Evropës. Reagimi i ambasadës së Shteteve të Bashkuara, s'kishte asnjë risi, këllici, të bëjmë kujdes me të inkriminuarit Rama dhe Velini. Rikthimi krenarisë kombëtare, PLL prezanton programin me 5 pika për zgjedhjet parlamentare. Në ngrada në Britani, Berisha, procedura faktoi se Bursali Berishën nuk ka asnjë provë, asnjë fakt, vetëm shpifje. Vjojmë në zhvillimin nga rajoni. Më ka kërcënuar me armë në sy të 4 fëmijëve. Shqiptari dhunoron dish gruan e përplas me makinë dhe e zhduket. Mickoski i beson edhe dashurisë në si një serbi për Maqedoninë e Veriut, Neziri, zgjedhja e Stojković ka ngjallur shqetësim. U bë viral në rrjetet sociale pasi u akuzua 27 student për ngacmim seksual, prokuroria nis hetimet për profesorin. SBA sankcionon rrjetin që rriti pasurinë e Milorad Dodik. Ran Humner gjenden trupat e pajetë të çiftit Resnja. Ja 50 vendet ku kosovarët mund të udhëtojnë pa vizë. Toka Helene nuk gjen qetësi, lëkundje të forta tërmetin në Greqi jasa ishte magnituda. Lajçak takon zëvendës kryeministrin e Kosovës Bislimin në Prishtinë. Dačić bën thirrje për anulimin e festivalit Mirdita do Bardan në Beograd. Kosova një dorëzon Serbisë 3 trupat e vrarë gjatë luftës. Izraeli heq vizat për Kosovën e shkruhet marrëveshja. Ministri i Brendshëm i Kosovës, qeveria Serbisë po financon terrorizmin. Misteri i zhdukjes së turistëve në ishull grek, çfarë dyshon policia? PD-ja është gënjur nga opozita në Kosovë, Shala, PD-ja u shndrua në Patericë që Kurti të realizonte qëllimin e tij. Republika Maqedonisë së Veriut deri në fundjavë pa qeveri, Xhezairi, Serborusi me 2 poste në kabinet, Stojković e vën në pozitë të vështirë Mickoskin. Temperaturat e larta, dy turist gjenden pa jetë. Në Greqi,
Foto dhe video djali Vucic tërhiqe zvar nga truprojat e ti teksa përpiqet bashkohet me huliganët. Shërim lajmin nga bota. Tajlanda legalizon martesat e të njëjtit seks. Gjermania po përshpejton procedurat e vizave për punëtorët e huaj. Putin bërin Korenë e Veriut, çfarë pritet të nënshkruaj me Kim Jong-un. Ka bën 35 ton kokainë në portet e BE-s, arrestohen 6 trafikantë, në pranga përfundon edhe një shqiptar. Monoliti misterios shfaqet në Nevada. Prezantim i mezipritur nga shefi Boeing për para Senatit Amerikan. Përballje e perëndimit me Rusin për dardhmen demokratike të Gjeorgjisë. Gjermania akuzon Rusin se po blen spion si kompensim për diplomatët e dëbuar. Jens Stoltenberg në Washington një arsye vizitës së shefit të NATO-s. Nuk ndalojnë posto blok, shqiptarja ratiset nga policia kapet me 50 kg kokainë dhe 105 mijë euro. I duan vota, Biden do të hapë rrugën për 500 mijë emigrantë të paligjshëm të martuar me shtetas amerikanë. Ungaria dhe Slovakia nuk do të kundështojnë emërimin e Rutte në krye të NATO-s. Kina zjeron arsenalin e saj bërthamor. Ndigjen një depo nafte pas një sulmi të dyshuar me dronë në jug të Rusisë. Guvernatori i Marylandit fal 175.000 të dënuar për përdorim apo posedim kanabisi. Festivali kthehet në tragjedi, dy të vdekur dhe disa të plagosur pas të shtënave me armë. Japonia raporton rritje rekord të infeksionit bakterial potencialisht të vdekjeprurës. Shefi NATO-s kërkon kosto për Kinën për shkak të mbështetjes për Rusin. Operacioni antidrog në Gjermani, Holandë dhe Ekuador sekuestron 36 ton kokainë, mes 7 të arrestuarve edhe një shqiptar. Vetmia e përhapur edhe të etërinj fenomeni u rëndua pas pandemisë në Gjermani. Kina po zgjat pushtimin rus të Ukrainës, Stoltenberg nëse Pekini nuk ndryshon kurs, aleatë duhet. Korea e Jugut është ana paralajmëruese pasi ushtarët e Koresë së Veriut kalojnë kufirin për herë të dytë brenda muajit. Tragjedi në brigjet italiane, mbytën dy anije dhjetra të vdekur dhe të zhdukur. Pse po shkon Putini në Korenë e Veriut? Shëban 90-vjeçari grek, mbret prindrit e tij dhe qëllon një oficer policie. Kjo do të shohim në lajmet nga sporti. Portugalia përmbys check-in. Ron Gjinovci, nesër jam me Kroacin, si kuptoi kosovarët që harxojnë para dhe shyen gërmazin për Shqipërinë. Zlatko Dalic nuk përmbahet, Kroacia meriton respekt, Shqipëria s'është Spanja. Euro 2024, Kroaci-Shqipëria sa pritet jetë numri tifozve kuqezi në Hamburg. Rion Hoxhallari largohet nga Superiorja, ish kapiteni i Tiranës, firmos në Poloni. Hysaj uli kokën Cana, gabimet janë pjesë e lojës, ekipi duhet të ketë dëshirë për të bërë diçka më shumë se sa thjesht të jemi këtu. Tifozi jam hodhet të gjitha korave i vëflakën Euro 2024. Mboli pagesën brenda 10 ditësh ose trajneri i shkarkuar kërcënon Federatën e Futbollit. Ardi Cani nda Italisë nga penalizoj mungesa eksperiencës, nuk ishin përgatitur për një gol aq të shpejt. Humbja nda Italisë Behari, fatin Abuzqeshi që në sekondën e 23 dhe ndoshta mund të kishin bërë më mirë. Shqipëria në Euro 2024, mneri kombëtarja ka bërë një prezantim zhgënjues, ndeshja nda Italisë ishte përgatitur. Djali Messi zbulon për cilin ekip dëshiron të luajë në intervistën e ditë parë. Perla dhe sfide luftuar në Signal Iduna Park,
Turqia triumfon 3-1 ndaj Gjorgjisë. UEFA Gjobit foshofon për incidentet e shkaktuara nga tifozët shqiptar në ndeshjen Euro 2024 Itali-Shqipëri, theu hundën në ndeshjen e parë Franca merr vendim për Mbappé. Silvinho gaboi, duaj më shumë personalitet, ingjitari analizon humbjen e Shqipërisë, duhet uri, të gatshëm, të vdesim. Ja festa të shmendur e Slovakisë në domat e zhveshjes pas triumfit kundër Belgjikës. Elvis Plori me sfusha e Kroacisë bomb, por çalojnë disi në mbrojtje. Qytën dzehje nuk ngrohën, Rucho rofen situatën e pazakont që po përjetoni kuqezinë për parë ndeshjes me Italinë në stadium. Të mësojmë nga gabimet, gjimshiti para Kroacisë, psikologjia ka rëndësi pres Shqipëri me kurajo, Silvinho optimist për sfidën e Kroacisë, do luftojmë deri në fund për kualifikimin. Këto ishin lajmet dhe zhvillimet kryesore që sapo ju përcollëm në këto minutat para të emisionit me lajmin nga sporti patjetër, ku sot ashtu sikundër pak ditë më parë është një tjetër moment i rëndësishëm për rrugtimin e kombëtarës shqiptare të futbollit drejt një shpresojmë kualifikimi të mundshëm për në fazën tjetër të këtij kampionati evropian pas një humbje që na ka lënë akoma një shije jo të mirë, por gjithsesi duhet kuptojmë që kishim, ne kemi në fakt përballë një grup shumë të fortë, ndryshe nga disa skuadra të tjera që kanë qenë me fat në këtë rrugtim të deri tanishëm dhe s'na mbetë gjë tjetër veç se ta mbështesim kombëtarët dhe të urojmë dhe shpresojmë për një rezultat pozitiv, pasi dije tashmë kemi thonë që një risi, po themi në këtë kampionat evropian është se janë katër skuadra të vendeve të treta si asnjëherë më parë që do të kualifikohen më tej dhe që kategorizohen si tre si katër skuadrat më të mira të vendit të tretë, dhe pse jo. Ndoshta me një rezultat pozitiv sot, mund të jemi një ndër katër ekipet që kualifikohet më tej si e treta më e mirë e grupeve të kampionatit evropian të futbollit, edhe pse e dim që kemi përballë Kroacinë dhe më pas Spanjën. Me gjysmë zori, po Spanjën kemi. Ne kthehemi në studio dhe vijmë programin me telefonata dhe bashkëbisedimin me ju. Përmes dy numrave të kontaktit që i keni në të djathtë ekranëve tuaja 068-60-54-639 dhe 068-99-00-008, si ju ka dalë gjumi akoma? Apo? Jo ka me regjin, jo me... Ua... Po jo na ishmagni këtës. Opa... 7:18 ora. Ju presim në 068-60-54-639 dhe 068-99-00-008 të vijim të kësaj pjese të parë dhe emisionit dhe shkojmë me telefonatën e parë për sot. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi. Klodi jam. O Klodi, të kam marrë di nga ora 8:30. Po. Para të shpinë që thashe kam qimë 2006, në kam bërë deklarimin e nuk kam mujtë më u lidhë asë më Albeni asë më ata. Në fama qatë të vetë deklarimin të kam dërgu të... Ku ma dërgove? Të Facebooku. E të kam dërgu gjithë nga ure që është nga puna. Një sekund, nga adresa jote? Po, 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 kam dërgu në Facebook në dhe stanë, të udi... Nga adresa, nga emri jote, si e ke emri di? Pjetër Vote. A, e kam pritë, se mos është ato të fshedat. A kam të ku gjithë nga ure 66, kam që dy fotot, një ure që një njëse për një fotot të sërë. A po, tali bërë shohë, po, po, po. Po, mund që me një mu se nuk kam gjithë rrësivit për qëtë, nuk kam mund me gjithë asë rrësivit. Ka ti jem me të, e ka dojë legalizim, dikush të ka dojë, dikush ka dojë, më gujë, shtu nuk. Të albë njësë më gara, si që. Oke, në Alias, e? Po, në Alias, kur të ashtu për një vëve. Do të të shkruaj aty Pjetër, dakord? Mirë, shumë për mirë. Përshëndes, ditë në barë për ty. E kalofshin mirë, e kalofshin mirë. Si me ndonë se do dalë Shqipëria sot, apo nuk jeti foz? Shqipëria sot do fitoj. Do fitoj? Do fitoj sot. Do këpojnë e këfesën e, do bojnë e këfesën e vëqë. Okej, shpresojmë, shpresojmë. Falenderoj shumë tjetër. Kalofshin mirë, të shpekte. Ditë në barë për ty, 7:20 ora. Po ande nga ju, kemi në një parashikim se si do dalë Shqipëria sot, apo? Fiton Kroacia. A Shqipëria? Ty me një për Shqipërin. Dhe dhe mbaj të deklaratë, shu që. Mi mëgjes telefonata. A, në të deklaratë. Ule një zërje në televizorit ljude, mi mëgjesi. A, mi mëgjesi, kërdi. Po. Ule një zërje në televizorit ljude, mi mëgjesi. Mi mëgjes. Të me më shëndet. Shëndet patë.
Mirë jeni. Mirë si jeti. Jam ai Galip Gjoka që të kam pruar dokumentat para 2 muje, 3 muje, ku do sa u bën. Të na vi përgjigja Galip. Ha? Të na vi përgjigja Galip, dhe ne po e presim me padurim. Po bravo, po kanë filluar ndërtimin aty. Tjetër gjë, s'ka lidhje me procesin e dokumenteve të pronësisë ai nderuar, dakord? Kështu. Kemi tjetër? Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhëro. Un kam një problem. Po. Për vitesinë e punës. Mhm. Masi kam arruar fakultetin, un jam emëruar në një kooperativë bujësore horizane, thon. Po. Ande nga Jovan Bregu. Bravo. Aha. Mirë, po dokumentet e asaj kooperative janë djeg. Ajajaj, sa keq. Janë djeg. Edhe kjo është e njohur kjo vendimi i qeverisë për që është djegur. Por kur jam interesuar, ata kam një formular aplikimi për ato që kanë qenë antar kooperative, unë kam qenë me fakultet. Po? Edhe tani, unë rastësisht më ka ratë dosja në dorë dhe kam ato vendimet e mrimit e karakteristikat që do vit nga kërësarë të kooperativëve. Dhe gjo pak. Po. Si do që çfarë lloj dokumentit kesh, nësa ato janë ndjekur në arkivat e kohës, nuk të llogaritë, por ju e keni verifikuar që është pjesë e listës miratuar nga Këshilli i Ministrave si ish kooperativa po. Që njihen pa gjyq? Po, po. Atëherë, jo, nëse... Kile ishe pite ime? Po, më thuaj. A mund të vazhdo një përshaj gjysor jo, para të sa... Edhe njerë, po pikrisht, e kuptova, po në raset ti e ke parë që është pjesë e kësaj liste, fakti që është pjesë e listës do thot që do zidhet pa gjyqë. Jo, po pra, po, kja to specialistës që kam shku e më paraqit njerë, po. A e to thot kjo ajo njohja, ose janë za formularë aplikimi për ata që kanë qenë antarë kooperativës, unë s'kam qenë antarë i kooperativës, dhe kam qenë emëruar në atë kooperativ, unë kam qenë nga një zonë tjetër. Po që lidhje ka fakti të qenurit antar dhe jo, ku ndryshon? Zgjidhja e problemit është njësoj për të gjithë i nderuar. Po ndryshon se për shembull për antarët e kooperativës kërkohet a ke bosh kontë të veçare, a ke pas brigadier, unë kam qenë kuadër, nuk njër, kam qenë antar. Edhe i dashur, më dëgjo pak se nuk po kuptojmë duke. Ke qenë në ish kooperativën e Borizanës apo jo? Po. Janë ndjekur dokumentet. Mhm. Bukur. Ju po thoni që kjo ish kooperativë është pjesë e listës në miratuar nga Këshilli i Ministrave për ato që e kemi thënë tashmë. Po. Në kushtet kur janë ndjekur dokumentet për këtë ish kooperativë bujësore, qytetarët që kanë probleme aty i bën një kërkesë drejtorisë rajonale dhe ky problem i viteve të punës zgjidhet pa që nevoja për të shkuar në gjyq pavarësisht se çfarë ke qenë. Në atë pozicion. Në të kundërt, nëse nuk është sido që ti edhe për punonjësit e thjeshtë dhe për administratë, për çfarë do lloj punonjësi tjetër në atë ish kooperativë bujësore, zgjidhet me gjyq, por fakti që ju më thoni është pjesë e kësaj, ti thjesht të duhet një kërkesë e thjesht për të zgjidhur nga sigurimi shoqërore ky problem i viteve. Çfarë moshë keni ju? Unë fakt kam bërë aplikim ti ajo Elbania. Aha. Edhe ato më kanë kthyer përgjigje negative. Po si negative? Domethënë si lexon përgjigja? Nuk siguron. Po pra, edhe një herë, kur aplikon në kushte normale, un thash gjë tjetër, kur aplikon në kushte normale ajo nuk figuron. Por kur pastaj ne mësojmë që është në listën e Këshillit të Ministrave, i bën një tjetër kërkesë drejtorisë rajonale, këtë herë me postë dhe vënë në dieni në kushtet kur me apliku Gelbenin. Patjetër, në kushtet kur kam aplikuar për vitet e punës në ish kooperativën bujësore, dokumentet e cilave janë ndjekur kështu me radhë. Po. Kemi vërtetuar që kjo ish kooperativë bujësore është pjesë e listës miratuar nga Këshilli i Ministrave vite më parë. Lutem sapo këtë që Drejtoria e Sigurimeve të njohë për efekt vjetërsie këtë periudhë, sepse kështu funksionon, më kupton? Bëhet me kërkesë të vetë qytetarit dhe sigurimi shoqëror pastaj i njohin këto vite, pa që nevoja për shkuar në gjyq. Ndryshe nga ish kooperativat e tjera që si janë pjesë e kësaj liste. Pavarësisht dhe njëre, theksoj çfarë ke qenë. Antar, brigadier, punonjës i thjesht, njësoj zgjidhet problemi për të gjithë, në kushtet kur dokumentet janë ndjekur. Po. Edhe një tjetër, lutem. Po. Mas shkollës mesme, kur mbaronim ne shkollën e mesme dhe për shkollën pas shkollën fakultet,
ne bënim një vit stazh, pun un kam bë punë për ai të thjesht në ndërmarrje bujqësore. Po. Po për këtë s'kam asnjë lloj gjurmë. Ky është problem pastaj. Ndërmarrjet bujqësore deri në momentin që flasim i nderuar, zgjidhen të çdo lloj problematike të ket, zgjidhen të gjitha me gjyq. Një vit nuk ja vlen, kështu që më kupton? Po. Kështu pra. Faleminderit nëse s'ke diçka tjetër, okay. Jo, e presim edhe një të fundit për këtë pjesë të parë, kuptohet se nuk do ta mbyllim. Ha? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Okay. Jam e personi që të mora për atë 300 më thënë do të thënë. Jo, e ktheva dje nderuar dhe ndoshta nuk më keni dëgjuar, nuk lejohet i dashur, vetëm 2. Në rregull, faleminderit. Faleminderit edhe ty për telefonatën. Konfirmoj. Kemi kohë për një tjetër apo jo, Lend? Mirëmëngjes. Normal. Okej, okay. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi jeni? Po. Jam interesuar për një problem që ka pasur në gjysh me konatin. Kemi pasur një shtëpi të përbashkët, e kemi ndarë në gjysh, dhe kemi një sasi parash për të paguar. Kam 5 vjet që paguaj dhe mbaroj pas 5 vjet është të tjera. Kur kjo shtëpi bëhet e imja që unë të aplikoj për të bërë të time? Një sekund, një sekund, po si e keni ndarë, do më thonë me... Do japë së si lekë, është 10 milion lekë. Po, me këtë. E kuptoj, këto po i bëni me noter? Jo, po paguaj me këtë, me noter, po ja dërgoj, po s'kam këtë dikta, jemi në rregull, vetëm duhet të aplikoj të hipoteka për ta bërë shtëpinë time. Po shiko, kjo bëhet kollaj fare. Kur? Atëna. Deklaratën e shitblerjes e keni bërë? Po, është me hipotekë shtëpia, që jona me punatet dhe imja. Po pra, ti do aplikosh për pjesën takuese, po pjesa takuese duhet që te noteri të ndahet dhe të thuhet që i shet 1/2 e pronës, duke përcaktuar dhe hapësirën sipër faqen. Si? Do të kanë vendim gjykate on. O zonj, apo më pyet si mund ta bëj pjesën time me certifikatë pronësie? Po. Kush e ka certifikatën pronësisë për gjithë shtëpinë sot? E kanë të dy vëllezërit. Dy vëllezërit. Njëri ka marrë katin e parë, tjetri të dytin. Po, ta që të bëjt e gjitha imja, së për jap lekët punatit. Do bëjt e gjitha jotja? Po. Okej, okay, aplikon për certifikat pastë në kadastër, duke quar dokumentet e... Vendimit? Po pse vendimit, mojzoj? Apo e blej? Po. Ne nuk... Apo e blej, po, punatit? Po. E para, e dyta, vendim gjukate përse e keni bërë? E bëm që ne i detyrojme punatit të japim 10 milion lekë. Shumë mirë, në momentin që shlyhet kjo shumë, atëherë aplikohet për certifikat pastër. A, këtë, prandaj këtë kisha të. Po pra, po unë e thashë në fillim që kjo pagesa e KSTV duhet vërtetuar, më kupton? Me dokumente që besoj keni patjetër dhe në fund të plotësimit të këtij detyrimi, është njësoj, e di si është kjo zonë, njësoj sikur i blen diku një apartament, një ndërtuesi, dhe certifikata bëhet e jotja pastaj e pronësisë në momentin që ti shlyen gjithë detyrimin këtij. E njëta gjë funksionon edhe në këtë rast. Nëse është 10.000 euro shuma, në momentin e parë që ajo depozitohet në llogarinë e personit, apo mënyrën se si e ke, pastaj aplikohet për certifikat pastër që del vetëm në emrin e atij që do ta ketë pas asaj. Kur mbaroj të gjithë shkruajnë këtë. Kur mbaron i gjithë detyrim. Po, patjetër, patjetër. Faleminderit. Të lutem. Publicitet dhe kthehemi pas pak në pjesën e dytë. Kthehemi në studion në pjesën e dytë të programit, ora 7:32 minuta. Në këtë ditë shumë të nxehta, të cilat pritet të jenë edhe më tepër të tilla në fakt nga dita e nesërme dhe mëtej, ju duhet ujë mirë, i pastër, i freskët, i shëndetshëm. Zgjidhni e Kosovë për shëndetin tuaj, për ujë të mirë, për ujë të pastër, me cilësi pas filloj shqetësimi se mund të keni probleme shëndetësore, përkundrazi. Dhe gjitha kjo vjen me vetëm 13.900 lekë abonim në vit. Mjafton të telefononi në 0-67 20 20 504, bëni tuaj në Kosovë, kurseni para, kurseni kohë, kurseni mundin tuaj, dhe gjithmonë do të keni ujë të pastër. 200 litra të filtruar në ditë mjafton besoj për të përmbushur çdo nevojë dhe do të teproj sigurisht, kjo është pak por e sigurt. Kështu që çfarë kërkoni më tepër. Dhe njëherë telefononi në 0-67 40 40 504. Faleminderit Ekosoft. Jeri kthemi komunikimin me ju në këtë pjesë të dytë pa u mbërkohë me telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Gabriel. Urdhëroj nderuar. Jo flas nga Elbasani. Po. Kemi sot po bëjmë gati një muaj bashk, më përpara për një çështje që kam unë me këto të hipotekës së Aluizmit Elbasanit, që nuk na kthejnë përgjigje fare, kam 20 vjet që kemi bërë këto letrat për tapin e shtëpisë, edhe nuk interesohen
folëm bashkë dhe fejt dhe interesohem, për unë... Me emër? Mhamer Ako dhe përrejt mora dhe jërë. Me emër? Gzim Topalli në Elbasan. Laja Pesnoj. Kemi folë përbajnë nga tre java i mojë, diçka kështu bashkë. E mbaj bënd, Gzim, do më lësh dhe i numër në kontaktit, lutem? Po, kjo është numërin, 069. Një sekund, pritë se... Pa. Se kam stilu lapsi në dorë, 06? 9. Mhm. 23. Po. 73. Mhm. 256. Okej, okay. Gzim, falenderoj. Po, këllë i falenderit shumë. Ditë mbarë. I shala fitore Shqipëria sot e botë. Po, hapra se e meritojme edhe ne një fitore kështu. E meritojnë, se do mos ata tifozët cilët të ndjekin. Na bëj kjerin të pakëm. Falenderit. Mirë mëgjes telefonata tjetër, falenderit. Mirë mëgjes telefonata tjetër. Alo? Mirë mëgjes, Lodi. Të lutem, mule zërin e televizorit. Po, po, në zero. Majtemi në zonin. Si së të mbajmë në zërin, ti e ylli emisionit. Falenderit shumë. E shikon apo jo? Trujt zëti ti. Të gjithë dhe u themë së të mbajmë nga zëri, vetëm ty të mbaj. Si e? Oh, mirë jam. Po. Pleshni, pleshni e sabi. Si ke qënë ti? Po, lere pleshni të unë të pashtar i pleshni, thot. Sere? Thuaj ando i në tjetëri ato ti. Nga shpia, mirë jam. Mirë, mirë. Më thuaj e dashur. A di ne gjonë, ne habirë për letët e shpizve. Po, shikot, ani, pse më merë në emision për këtë gjonë? Ne kemi dhe numrat e telefonit njëri tjetër, kështu që. Mirë, po kur të më atë e më thuj se më bezdis, me të ndërë, nuk më bezdis fare, ja do të marrë unë pas emisionit, d'akord? Merëm ke 051, se nërse jam ke kopshti me 907. E kopshti? Ha, po ke kopshti, atë ta shty, atë do të vi. Një sekund. Me 051. Jo me 907. Jo, po bukur jam shfikëm internet. Okej, okay, mirë ndërruar. Faleminderit. Po, more faleminderit. Do të marr sa në orën 9:02 minuta do të marr telefon. 9:02 minuta? Po, dhe nëse nuk të marr, merr nesër telefon thuaj pse s'më morë. Ja, më së mbi zërmet më për ditë. Po ja, jo, nëse nuk të marr, thash, do marrësh nesër, do thuash nuk më morë. Po, pra, më nesër po më mbi zërmet më për ditë. Po nuk do marrësh, pra sepse do të marr unë. Mirë, pra, mirë, faleminderit shumë. Të përqafoj shumë. Faleminderit, janë të përqafoj shumë, e truj zoti. Faleminderit shumë, faleminderit. Mirë ngjofshim. Mirë ngjofshim. Shkoj me telefonat tjetër në 0688 6054 639 068 990008. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjesi, Klodi. Mirëmëngjes. Jam Arizona nga Durrësi që të mora para ca ditëve. Po? Pra atë pallatin këtu që hedhin ato mbeturin ato. Aman ore, dërgoj një gazetar. Akoma, po ne e përcollëm atë, ne na thanë që do rregullohet. Po, aman ore, Klodi, vdiqem. Po të them nuk hapim do dritare dyert ose të murëm po vemi çdo ditë në spital në Ordjen. As karti i fare, as në bashkia asnjë. Vemi te bashkia s'të qas një liberada. Po pra. Jo ne pyetëm, na thanë që e njohin si. Po, e njohin si vend, si zonë, po nuk vin. Të marrin masa, as të pastrojnë, as të dispektojnë asgjë. Aty është mushu plot me ujë, Klodi, u qel dynjaja. Cili nga droge çaska, po së murim po vemi çdo ditë në Ordjen, po vemi. Të lutem, përqillo edhe një herë, po ka mundësi. Po, pa tjetër. Faleminderit. Faleminderit e ty për telefonatën. Në ditë mbarë, kemi telefonat tjetër. Mëngjesi. Okej. Okay. Nëse. Presim pak momente, ora 7:37 minuta, kjo është pjesa e dytë e emisionit. Kemi nisur komunikimin me ju që prej orës 7:20. Në dy numra që keni vazhdimisht në të djathtë të ekraneve tuaja, 0688-99-00-008, 0688-60-54-639. Në këtë nisje të pjesës dytë programit, në pritjet të vimit komunikimin me ju, takimin e mërkurës të datës 19 qershor. Okay.
Kemi telefonat apo jo, Lend? Presim pak, okay. Presim pak sekonda. Ergo mund ta shkruani edhe në rrjetet sociale, din tashmë në Instagram ose Facebook, siç bëni çdo ditë. Mirëmëngjesi. Alo. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Përshëndetje. Përshëndetje. Esha të pyrës diqka. Po? Unë kam bëshë moshën për pension. Kam bërzu sa dokumenta. Mirë po... Në... Pagesën që kam bërë në të kërë kontribute. Mu më dalin 3 vite mangut. Në një kohë kur... Unë pëm pagu 13, 10 me dalin, po 10 i pëm pagu me vonë, se sa. E në 3 para të një nuk me dalin, po një di person, po një da post. Në të që nuk di se ku ta kërkoj. Po bine, tani, ku që drën problemi, sa vite keni jo? Unë kam pagu 13 vite. Po? Po një di person, po një di post, në pohenë. Aha, po e kemi sjaruar njërë atë indëruar. Më falj pak. Këto tre vite, unë i kam paguar në vite të shkëputura, jo arrejasht. Tani, këto tre asë më dalin, të dhjetë që i kam paguar më bon, dhe dalin të rejtë. Po nuk është, pse duhet të dalin, shiko, indëruar, ka një gjë. Pse duhet këtë lidhje, një periud me një periud tjetër? Sepse, po jo, po kjo është më e kuptueshme, se sa... Për shembull, dikush ka punuar 10 vite në një kooperativë bujësore. 6 i njihen, 4 nuk i njihen. Kjo është skandal fare, domethënë, që ka punuar 10 vite të plota aty. Kështu që mungesa e këtyre viteve bën sens në kuptimin e periudhave të ndryshme. A duhet të ndodhte? Jo, patjetër. A duhet kishit ju mandatet e pagesave? Po, patjetër duhet i kishit. A duhet të siguronte sigurime shoqërore ose çdo institucion tjetër përgjegjës për këto dokumente, një arkiv të kujdesshëm që këto dokumente mos humbin. Patjetër që po. Ju s'keni as mandat, sigurimi shoqëror nuk i gjen dot se si kanë apo jo. Jo, ja s'na ka dhënë mandat në atë kohë as një të dokumente. Po një vërtetim, më keq akoma pastaj, nëse dim janë paguar apo jo pastaj. Jo, a ekzistoj, ë? Po gjej pra, shiko, se më ke thënë edhe 10 herë të kaluara. Nëse juve i keni gjetur një herë këto vite, si i keni gjetur? Se këtë s'kuptoj unë. Si i gjete? Të shkëgoj hol. Po jo hol, jo. Si i gjete dhe pse si i gjem prap tani? Unë kam direkt e sigurimit. Po. Me të pak se. Plasim dy njërë. Kam kuk e sigurimit. I kam verifiku dhe i kam gjithë me emër me datë të gjitha. Tani mu nuk me dalim pëse se personi që kom gjithë në atë kohë kanë proven punë. Edhe... Po vitet nuk gjenden nga, nuk i gjen personi vitet të ndërruar, vitet nëse janë në dokumente. Po dakor. Po si, po nëse i ke gjetur një herë, pse se ke marrë atë dokument që i ke gjetur? Je thashëm në kohë, kur do që të vi kohë, ka një po nuk ekziston kjo që i ndërruar. Nuk mund të jetë kështu, po nuk mund të jetë kështu pra, ose ka ngatruar personi, ose ka thënë kot, sepse nëse ekzistojnë ato aty janë prap. Nuk është në interesin askujt për thënë që nuk janë këtu. Ti ke marrë një përgjigje zyrtare për këtë që pse nuk ekzistojnë 3 vite? Kur them zyrtare, me shkrim, me letër, me dokument. Si? Kam bërë kërkesë, me ty kam folur disa herë. Jo, zyrtare nga institucione shtetërore, them, nga sigurimet. Në pas atyre që ndje thënë ty, kam bërë shumë kërkesa, se këtë më fokusunar në këtë gjëra, dhe një më kam tajnë negative. Shki kam më si, unë i kam gjithë gjithë herë. Po si i ke gjetur, më ndërruar, si i ke gjetur, si e vërteton që i ke gjetur, me lafe? Po, jo, se kam me dëshmitarë, se kam tjenë me dëshmitarë, ku i kam gjetur. Nuk kam tjenë vetëm. Po si i pej atyti? Po, i kam pa vetë, me emre, me dëshmitarë, me visi, me disa. Po nuk ka mundësi për t'i kesh parë dhe të mos ekzistojnë tani, më ndërruar, unë këtë po të them. Se... Po nuk ka lidhje, pse duhet të thonë që jo, nuk ekzistojnë? Në kushtet kur ekzistojnë? Ose, të cita drejtori i ke gjetur, pëstaj? E urdhër?
Te cila drejtori i ke gjetur këto vite? I ke gjetur, i ke parë. Ke shkuar më në Burrel? Ke shkuar më në Burrel? Kam shkuar vetëm një herë radhë. Edhe u bëra që ankesën, atëherë kam dalë 10 vite. Nëse shkuar kam dalë në 10 vite, se thoshin ti s'ke ndër kontribute fare. Tani s'kam shkuar, më ose jam i smurë. Po jo, më në thash deri në kaluar, nuk është nevoja të shkosh, po bëj një letër me shkrim të Burrelit. Herën e kaluar e tham, po... Si? Jam i smurë, thash, nuk kam mundësi. Jo, një letër, mund të çojë çdo kush atë në postin e ruar, më kupton? Pa që nevoja për të dalë nga shtëpia. Thjesht e shkruan që kërkoj një dokument që vërteton pagesën e këtyre 3 viteve. Vitet për katëse që... ke paguar kontributin dhe kaq. Për një hap pas ajo. Nga 93 çik më vonë. Po nga 93 dhe deri që kam bërë deri në 95, 93 dhe 94. 10 vjet që është ndar. Edhe një herë lëre 10 vjet që sa i 10 vjet të llogariten, nuk ke probleme me atë apo jo? Jo, dakor, po ato 10 vite. Dhe pjesa tjetër, po unë të thash deri në kaluar para disa ditësh që më morën. Pse nuk i drejtohesh për merak sigurimeve shoqërore në Burrel? Dhe ti thua që kërkoj një dokument ku vërtetohet pagesa e kontributit tim për vitet 93, 94, 95. Tre vitet që të mungojnë. Vetëm kaq do shkruash në letër. E çon dikush te posta për ju dhe posta ja dërgon sigurimeve shoqërore të Burrelit. Mirë. Shumë faleminderit për shpjegimin. Të lutem. Mund të mbar. Faleminderit aty për telefonatën. Në të vërtetë. Shkoj me ti, po jo, po s'ka nevojë, shikon se ndonjëherë si harrojnë shumë disa shpesh në disa situata, por kur përsëritet pastaj dhe thuan të njëjta gjëra, këtu fillon bezdisja, jo për mua, bezdisja e llojit të situatës që krijohet për të tjerët. Mirëmëngjes, telefonata. Urdhro. Po, më thuaj. Në mëmbar jim ka ndruar jetë katë të mojë ka ndruar jetë. Në gërshëllima. A i ka lënë një testament, dhe në testament e ti i ka lënë, ka lënë shumë prona ku ka pasë prona e qatë. Ngrej pak zërin të ndëllu dhe. Ani, ka lënë një testament, dhe në testament ka lënë për shumë ku ka lënë fëmive, bjende e trupave, ka lënë shumë prona që ka pasu. Në të në Tirane dhe kanë mbyllat dokumentat, me noter, që ka bërë me noter, dhe me vjen që t'i ka ka tani me tre ema. Nërko, e testament i ka lënë, a i ka lënë dy ema, dy vlezëve, nërko, që në gjenë dhe një emër e mi vlaj tjetër. Vlaj tjetër është dakord që t'i jetë pjesë e saj, apo nuk është dakord? Jo, ati i ka lënë, ati i ka lënë diku tjetër, në vend tjetër. Oke, shiko. Dhe, në dhe dokumenta dhe që t'i ka dhe në tre emra, e vanë brapshë ato dhe tha noteria tha që për të në vjetës dhe të kërë të gjigje dhe nuk ishë nëjë problem, shumë nuk ishë nëjë problem. Në që pak? Një mojë dhe s'po këtë të gjigje, po. E para noteria duhet të kërkoj një deklarat që vlaj tjetër e shdorë nga pasuria në të cilën ka dalë emri. I ti. Më kupton? Pra nëse ka dalë për një pjesë pasurie që nuk i takon, ha? Nuk i takon. Duhet që bashkë me këto dokumentet që do t'i dërgohen kadastrës, ti dërgohet dhe kjo certifikat, kjo deklarat që vllai heq dorë nga pasuria në të cilën është vendosur emri i tij për këtë gjë. Dhe pastaj rishikohet edhe një nga kadastra dhe del prona me dy certifikata. Por duhet ta bëj këtë deklaratën e heqjes dorë nga pasuria. Më kupton? Tani pse do të vi vllai tani që drejë kurse ai nuk është në. Po bi mos e bëj, mbaj me tre pastaj. Po jo, më se ai për shkak ka i kalon diku tjetër. Unë nderuar edhe një herë, ne jemi përballë faktit. Ne kjo deklaratë e heqjes dorë pasurisë nuk po na kërkohet dhe nuk duhet bërë përpara se të dalin certifikatën, kupton? Ne tani jemi përballë dokumenti zyrtar që njihet ai si pronari i pasurisë në të cilin ka dalë emri. Gabim. Okej, okay, gabim po. Kush e ka bërë? Nuk po prapo, nuk zgjidhet kështu në këtë lloj mënyre. Nëse jemi përballë faktit të kryer dhe kjo parcela këtu, nëse është tokë apo shtëpi, objekt ndërtesë, ka dalë dhe në emër të një personi tjetër familjar që nuk është pjesë e kësaj, tu ka mbaruar kjo gjë, ai dokument njihet dhe ky person njihet si pronari i asaj. Dhe shumë mirë që është dakord, po ja të ta shpjegoj. Dhe shumë mirë që ai është dakord që nuk i takon kjo pjesë sepse ka diku tjetër,
Se mund të ishim edhe në kushte që po mirë shumë ishim akaton dhe po e mbaj unë dhe ta gëzoj. E do i futeshe proceseve gjyqësore pastaj. Por kjo gjë zgjidhet vllai te noteri, shkon bëj një deklaratë të thjesht, thjesht e firmon se deklaratën e bën noteri. Që unë heq dorë nga kjo pasuri sepse e kanë diku tjetër, formulimi ligjor se si e kanë ata. Dhe pastaj bëhet aplikim tjetër për korrigjimin e certifikatave të pronësisë, të cilat pastaj pas një afati kohor do dalin në dy të tjera. Nuk heq dorë, domethënë ai zon periudhë që janë ata gjëra që edhe njëherë, prandaj pyetja ime e parë ndaj jush ishte që vllai e pranon që kjo gjë ka dal gabim dhe më the po. Nuk e pranon për shembull. Nuk e pranon, do shkosh në gjykat. Po çfarë ka se, çfarë ka mundani të vëj gjykat kur ashtu? Po çfarë ka mundë se s'do shkosh ti o i dashur tani? Jo, jo, po jo në kuptimin që i nderuar, shiko. Un jam moralisht. Jo, një sekond. Moralisht un jam dakord me juve. Por çështja morale në këtë mes kur bëhet fjalë për çështje ligjore, rrëzohet. Dhe faj mund ta ketë punojnësi atje që e ka bërë. Mund ta ketë kushdo, përveç jush. Bravo. Jo, nuk mund të korrigjohet ajo. Më kupton? Dhe unë këtu bie dakord me ju, po kaq. Kjo nuk e zgjidh problemin duke rënë dakord ne të dy. Më kupton? Sepse ne themi për faj jo timin, pse duhet unë tani të bëj, por fatkeqësisht kështu është bërë kjo. Bijem apo s'bijem dakord. Më kupton? Kështu që nëse ati nuk i takon kjo gjëja. Me letra si që ka lënë babaj që ato ke kam blerë, kam blerun për shumë, ato to ke kam pjesë, to ke kam blerun, edhe se dhe bishmë që ka blerun. E ma ka lënë, unë thëmë, ajo ishe në me babaj që unë isha jashtetit, isha kam të një shtetit. Me që bleu, u morë me me i bërë një procedurë. Po shiko, këtë tokë për cilën ju, që është ndarë në tre pjesë, ka lënë testament babaj? Jo, më në dy pjesë ka lënë, se kemi lënë, kemi lënë dy vlezë. A një pjesën tjetër përshë kalen, ajdi kalen në kshatë përshë, kalen pjesën atje ku ka, të kam kshatë ka dhe një pjesën e kshatë atje. Atje përshë, shiko, unë nuk kam emra, nuk kam emra. Unë nuk e, dhe më thënë, shiko, ajo që, përgjitja që ktheva unë është në mënyrën se si ju ma thadë, por nuk më ka ndodhur deri sot, ose të pak në nuk më ka thënë do kush që për një testament të lënë, nga një person për familjarët e ti, të ketë futjet personave të tjerë në certifikat. Ndaj dyshoj që mund të ketë diçka tjetër aty. Më kupton, ndoshta është pasuri e jo dyshoj thash, prandaj se nuk është se ka ndodhur ndonjëherë në të kaluarën që për një testament të lënë nga një person dhe pas ndarjes nga jeta, nuk kanë hyrë persona të tjerë, qofshin këta edhe kaq të afër sa vllai apo motra, por prandaj po them që ndoshta ka diçka tjetër aty që. Tani po nuk, tani unë notere ma ka shumë, ma ka shpjeguar shumë mirë se unë notere ja e bëra për kompleti kjo do të bëjmë rregull edhe që ajo që ajo. Po çfarë tha notaria pasi i the që ka dalë me 3? E ka bërë gabim në kadastra. Për gabim kadastra. Po ne dokumenti kemi në rregull, do të thënë me rregulla me 3 me. Po mirë, shiko, nëse notari ka thënë kështu dhe nuk të ka unë e di që kjo bëhet me heqje dorë nga pasuria. Me deklaratë. Nëse notari ka thënë kështu, okay, shpresojmë që të jetë ashtu. Po papa, nuk e di ku ka shuta, po nuk ka asë të më vetë, ai vlaj për shumë nuk është në gjenit të vetë mirë, të thonë edhe, e sa pika i, ku zdo njëri më të këtë për një gjepë, për hiti nga hiti mund në gjenit një diqka më të të bërë. Gjithë si prite njërë noterin se mos do shta i regulon, por unë kështu e disi procedur që funksiono. Parim dhe jetë shumë, iki me telefonat tjetër, shumë djesi e zjatëm, por, për të kuptuar në njërë gjërat është nevojshme të zjatët pak, është mërësi të telefonuasi. Pas kemi që bojmë. Shko me tjetër, alo, për shëndetje. U largua dhe tjetëri? Ja, okej, okay, s'ka gjë. Presim të radhës, alo, për shëndetje. Imi në fund pjesës bëjtë. Për shëndetje, Zoti. Po. Këna i si, për në të emisionin të uaj, me sa të gjojnë në disa emisionet të tjera, që rriga se tari shikon atje ku bëjnë ligjerata. Të lutem, inderuar, të lutem. Të lutem se, shumë respekt për gjithë kolegët që... Po, të kuptoj, falenderit për të kuptimin. Po, më thuaj. Në një lidhje që dëgjojmë, kemi kohë që për dëgjojmë ekspertizmi ose ekspertët e pensionit të pleqve. Është një tovovitje që presin për mua, presin që çdo plak të vdesin që të marri pensionin e plotë. Po të ngrihesh tani, e të bëj analiza, jo ka punuar, jo s'ka punuar, jo në 90-ta, jo në 80-ta, jo ka paguar, ore kooperativa ka qenë kooperativ, ka qenë të merë. Kërë e them të, e ka zëm ka, e kemi zëm kasme në 57-ën, pa ditu se qishte libreza e punës, ne nuk da thosht e lekë,
dhe na thoshi pika. Këtë e aji, kry eksperti që dhe në atje dhe ka një vit a dy vit, dhe së zdiët sa do vazhdoj, që po i mba njëzit me goj hapu dhe me shpesë në dhaka. Zotri, para qiti qeveris amnisti që të fitoj popli. Se si të beshë amnistin, dhjet, që i beshë amnistia. Në kjo se nuk e di, zbrit dhe bazë të poplit, merë mendime që ka qenë kooperativa, që ka qenë kryetari kooperativës, brigadieri, përgjej sektorit, pa letë të tjera dhe të tjera. Pa amnisti nuk beshë asiloj pensioni. Në ratë që ne kemi paguar të gjitha, edhe kërë kooperativës. Po ku që ka marrë këto? I ka marrë sëmëteja, i ka marrë plani që do përshë realizohë një plan në shtetit. Qa njërës për neve, bugemisi të antikeni. Zoti ekspert me gjithë kërëministrin, me të gjithë qeverin, ullu në kemë kryqë, kap një dokumenta, se do ketë një dokumentë kooperativës të 57-ës, e deri sa u prishky sistem, beni një amnisti që të qetësohet popli. Okay. Se dalin 150 pensionin, se 200, se 300, ajo është puna juaj. E qartë. Unë falenderit, po në ajo është të shpeto kjo më tash me tjetër. Edhe të falenderit për telefonatën, dhe shkoj me tjetër, po unë burko, halo për shëndetje. E këmë publicitet? Këthejemi pas pak në pjesën e tretë atëherë. Themi në studio në pjesën e tretë programit, ora 7:59, pa umbrë kohë, shkoj me telefonatën e radhës, alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, Kloti. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, emision të mbarë. Faleminderit. Para një jave, u kam marrë telefon, keni kërkuar numrin e dosjes, po? Për të apin e shpive. Mm-hmm. Ta kanë dërguar deklaratën. Kuma e dërguar për ndërruar? Numri juaj. Jo, jo. Durisë sekretarie dhe në thamë dërgojë deklaratën. Ka dërgova... Po nuk ma ke dërgojë, ndërgojë, qa sekretarie për thua? Po vjen kej, me nëmër 824. Më gjonë? Po? Po me... kur? Kur ma dërgojë? Me që... nëmëri juaj me sa është tre shifrat e fundit? Nëmëri im është 582. Kur ma ke dërgojë? 582. Dëgjom, nuk e di, amë në fillit e në mbes emisionit, në fund të emisionit, mori një numër të 824, dhe më thënë të gëtë. Ah, okej, po, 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 e kam nga Vlora. Vlora, po. Po, po, pra se më more dhe dyre në telefonë më gjesë, po jam në emisionet dhe s'ta hap dot. Ta një më qërë të bëjtë, të presë. Do të këthej përgjigja aty, inderuar, pa mera, këfare. Dekord, po, e kam dokumentin tua, jaku e kam. Dua tapin e shpive. Në fërë e këndë 2006. Jo tapin, legalizimin njerë. Legalizimin e shbërë, ka paguar 3 zarfat. Pa te, po pse më duhet kjo mua, inderuar? Pse më ke, jo, po, pse më ke si edhe deklarimin atyre? Po e kërkove ti prandaj. Po jo, unë e kërkova nëse s'të ka da legalizimi. Dhe jo, dhe sa paguan 3 zarfat dhe token, a i që legalizim. Edhe njerë, inderuar, e ke marë certifikatën në dorë, certifikat legalizimi? Jo, nuk kam marë. A pra, po ti s'ke marrë legalizimin akoma, kështu që për atë kemi për atë kemi pyetur. Dhe më than, disa ti ke paguar 3 zarfat. Jo, jo. Ora, ai ke fizikisht dokumentin në dorë. Jo, nuk ma dhan. Okej, pra, nuk të ka dalë legalizimin akoma. Ne e presim përgjigjen, e kam përcjell ka ditë që e kam çuar në. Unë të pres nga ty në kadastër. Po, po, do të shkruaj këtu në WhatsApp. Faleminderit. Të lutem, faleminderit ty, nderuar. Ikim me telefonat tjetër, mirëmëngjes. Si. Mi mëngjes. Përshëndetje sini. Përshëndetje sini ju. Mi falnit. Në Elbasani ju flasim. Po? Për shqetsimin e ujt. Mm-hmm. Ose vjen fare, ose vjen një pikë, sa s'marin do të asë një punë. Ke lagja, mrapa Universitetit Gjovani. Shumë pak ujt. Për s'mon që kanë do të këtë zyra, të shumë larkë. Êshtë dhe vapë. Prej sa kohë është? Ka shumë kohë. Nja dy muaj po ja. Ka ndonjë punim që po bëhet, ndonjë problem, ndonjë çfarë ju thon? Thonë që bëjmë punimet. Thonë që po bëjmë punime. Kishte ndodhur më përpara kjo? Edhe ka ndodhur. Edhe ka ndodhur. Shumë pak e çojnë ultin. Bile si thash, ka turistët që vjen në shikon sahatet. Mbreni që kësojnë ati këtë zyrat e juja. Dhe nësë mund vim do të imi shumë larkë. Vapë, shpeqëri jemi. Mi pysin, pas emisioni, zoj. Falemderit. Ju lutem, falemderit ju. Respekte për ju. Falemderit.
Shkoj me telefonat tjetër. Mirëmëngjesi. Alo. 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 Urdroni. Lodi, si keni një? Mirë, si jeni ju? Mirë, po jo. Edhe ishtë të pësë diçka për pensionet, lidhë me pensionet. Pa tjetër. Atëherë, vitet e burrit e mi ka bërë me 19 shkurt i këtë vit që kalej. Mirë, po, këj ka 15 vite, me Enver Hoxhën se kalon kush një ditë pushin. A kenë karrocerën e të kohë një ditë dile pushim s'ka maj. Atëherë, këtu tesh me gjithë ushtrinë, dalen 11 vite, e thojnë 4 vite, ku janë? Po ku ka qënë këto 4 vite, ku ka punuar? E ka punu një të me të njëjtën punë. Po pra po. Karrocerë në po shatin... Pse nuk i logaritën si pas institucionit? E kam që 2-3 herë kërkesën të zyret e shërbimeve, nuk japin asnjë përgjigje ndryshe se nuk ka i ka zhvite. Atëherë, gjyqet nuk janë thjeshta për nesër. E di, po nuk kam me marr pensionin, gjyqet janë kiran, dhe fjala gjyqet, është i populli jon, nuk di ka kënë me shku kështu. Zonjë, e para ne duhet dim arsyen sepse nuk llogaritet kjo periudhë e viteve. I kja puna, pra stanopin arsyen. Arsyen nuk e japin. Çfarë moshe ka zotria? 65 i ka bo me 19 në shkurt. Ka aplikuar për pension, ka dalë në pension. Po pra, kena apliku, prepi të shpërgjizën, i thojnë, nuk i ki, ku johën, pra ma thuj arsyen, ku, se Enver Hoxha në të kohës më kalon i ditë pushim, ja ka shkru kërkesën. Po që lidhe ka me Enver Hoxha në kjo, po, si e ka emrin... Ja, kjo që ka kenë koha atje që s'kalon pushim i ditë. Si e ka emrin bashkëshor, dizajnë? Gasper, Rotaj. Gasper? Gasper, Rotaj, Gasper. Babaj? Rëk. Si ishte mbi emri dhe njerë? Rotaj. Ku banon? Në bëshat Shkoder. Se është 2 herë a 3 i bajtë të shërbimet në Shkoder, dhe qëfar, qëfar punë ka bërë në këto, sa vite nuk i logarit e njerë? I kem dhëgurit 11 vite në sa muj. Ndërko sa ka? Me gjithë ushtri. Ndërko sa ka? Një po këtë ka najtë 15 vite, 13 ka najtë në punë edhe vitet e ushtris 15, i ka plëcu me... Si mas ti. Okej, okay. Besoj ka një shumë. Nese të pysim, zonë. Ushtri, edhe puni plëtsen 15 vite, po përgjigjet nuk janë sakta. Ku janë, majti? Ku janë vite? Po, kanë ndodhur shumë probleme, o zonë, kanë ndodhur shumë probleme. Kanë humbur dokumentet, janë djegur, janë... Po kja, kja është rrezik për ne, sepse si në të janë. E di, që ka ta shku dhe s'ka ikë në Tiranë, duhen pare. Na me zi shpresëm që është 9.000 lek, 100.000 lek, që pa del ka i gjusë pensionit. E kuptova. Po ja të interesojme, zonë, falenderoj shumë për telefonatën. Falemendje shuve. Ditë mba. Pa tjetër. Pa tjetër që po. Shkoj me tjetër, telefonuos, mi mëgjes. Alo. Kemi lëndë? A, okej. Okay. Mendova se ishte në linjë. Gjithsesi presim pak sekonda për telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mi mëgjes. Mirë mëgjes. Sabrina, si jeti? Po si jeti? Para televizorit çdo mëngjes. Të lash para televizorit çdo mëngjes. Po po, sa kam qejf kur komunikoj. Po ndroje kanali, mos na shiko. Jo, ja, nuk e ndroj kur. Ti je djali mia. Ja, ti po vjen jam në nga pa rruga. Edhe në 2005 kam bërë një dyqan, 20 metra katror, kam apliku e kam mërë në trullet për legalizim. Oh. Absolutisht fare, me 2005 dhe jetar vinë se ksera nga hipoteka 5 milion lek të bim... Nëziri jashtë ata. Po normal, po të shisë, si të bajku të aplikuj, prap? Po nëse ke aplikuar, kur ke aplikuar, dizaj? 2005, ka pas apliku... Jo, jo, duhet bësh aplikim të rizaj. Po qatë për të shërfuj? Aplikim, të noteri. Të noteri bon aplikimet? Po.
Shumë faleminderit. Shikoj, megjithëse jemi te noteri, dikush që ndjek emisionin na ka kontaktuar dhe duke ditur rëndësinë ose po themi duke ditur problemet që kanë njerëzit dhe me pagesat që bëhen, është vetë ofruar. Sigurisht që s'do ti ta përmend emrin e zyrësve, po edhe sikur jo sepse bën reklam pastaj. Është vetë ofruar që t'ju ndihmoj me 50% të vlerës të aplikimit që bëni në notarët e tjerë, dhe unë përshëndet shumë e falenderoj, jam goxha mirënjohës për juve, jo për mua. Nëse shpinë kam legalizuar. E kuptova. Zojnë, po tani si e ke legalizuar? Ti thua kam bërë në 2005 dhe s'është legalizuar. Unë kam më në trurin shpinë dyqanit. Po dakor, po nëse nuk të është bërë legalizimi, duhet bësh aplikim tjetër. Po shpinë unë kam legalizuar, vetëm se kam ndryshuar. Ka lidhje shtëpia me dyqanin, zonjë. Janë dy objekte të ndryshme. Faleminderit. Të lutem, të përshëndet shumë. Faleminderit. Edhe ty faleminderit. Ditë mbarë, shkoj me tjetër, mirëmëngjesi. Qëndroni në linjë për të vazhduar. Do qëndrojmë po në studio në linjë telefonuesi 068-65-4639 068-99-0008. Mirëmëngjesi. Alo. Iku pa mbërritur. Shkoj me tjetër, mirëmëngjesi. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Lodi. Urdhëro. Jam në shtetar nga Fieri. Mhm. Problemin e kam me Vodafoni, me televizionin. O, Zotë, kur nuk dole të para, i? Po mbjën e me vëtë, jam bjën e vëtë, që dhe bjën e me. I e kërë të i qërë të që gjithë. Po të shkemo? Alo? Alo? Po që e mbjën? Po jo, ma nuk e mbjën, pse grindesh? Jo, Zotë, jo, nuk e mbjën e ti, ma shuk tu. Kush? Zonja? Problemet e kam me për... Ne jam i abonuar me kablor tek Vodafone. Po? Dhe ky kampionati evropian apo i botëror bën një në 4 vjet. Ata tani bën reklama ta japin edhe vetë atje u them ku ta shikoj unë? Shikoj me toksor thon. Tani unë jam i abonuar me kablor, jo në toksor. Po. Tani me shtë drejt, tani më nëzirë një tabel atje muaj, edhe ma hejë stacionin, unë parat i kam paguar. Po. Si i bëhet e sapi tani, ku të veni, ku të ankojni? E dim këtë problem. Ne jemi, po jemi popullo klodit, të lutem o klodit. Unë jam 80 vjeqë, në shohën kampionat tjetër, apo ashur. Nuk e shpullë se unë do vdes nga kjo. Po, është një, janë ca momente që... Pa qapet, shua, po në Europë në rëpurri dhe. Në Europë në Kloti. Në Europë në të rjebë që pensioniste është gjuna i matë. Regullisht ja paguaj, nuk kaloj një herë tëtën, regullisht. Vete e paguaj, 10.000 lekë gjdo muaj. Po është gjuna. Kuptoj. Qa bëjnë këta? Të më shonë u Shqipëri sonde. Po. Dovete në lokal, të shikoj në lokal, po rri unë të të njëqarjet në lokal. Jo, nuk rri do të me thëmë rri. Falë për shqetë. Jo, asgjë fare. Po desha të ashu që të gjoj gjithë që të ardheshtë gjuna, a ka media ashu, që i thonë ase ema, ajo, e shoqive, që është ajo? Qa bëjnë? Po s'ka lidhe me të nuk i penalizohu këta një që të në japin. Se atje të ka jo po i vej bulej, po unë i kam paguar e situacion. Unë kam kontrat me te. Vajta i zashur të ke penalitet të po e hoqe nga ne. Po si e ti e shkaktari ti e penalitet në agamu. Oke, indeluar falenderoj shumë. Falemdim ty që më gjove. Jo me shumë kënajsi madhje. Shkoj me telefonat tjetër, mirë mëgjesi. Shtërguar, okej, ju lutëm nga prisni se me radhë është kjo punë. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Mirë mëgjes. Po, Klodia. Mëgjes, përshëndetje.
Përshëndetje. Si e kaluat? Si e ti? Nga shtati Burima Shëndjesh, ka. Po. Ja ma në shasha. Po, zonjë. A ka firu legalizimi këty dhe shtive të nga shtati? Në shtator. Në shtator, fila, no? Po. Ja, falim dhe të rëmë. Arimirit të ty, zonjë ja ma në shashe, ditë më barë. Ditë më. Okej, okay. Presim telefonuas tjetër, jemi në pjesën e tretë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Për zotnin që tha për Vodafonin, e kam dhe unë ka hapur ty kanali, plan për njësi dhe dyqi, duhet ta kërkoj. Ska lidhje Vodafonin, ishte kablor ajo zonjë? Po kablor, pra e kam dhe unë. Po jo. Dhe Vodafonin. Shë tjetër gjë zonjë? Por nesë, okej, okay, vazhdo. Nuk e gjithë, unë kështu e kam në Vodafonin dhe kam dhe unë. Okej, okay, mirë, shikim të kanë që më zonjë. Kërkoj, klam për që njësi klam për. Mirë, falenderit ju për telefonatë. Solidariteti në maksimum. 068-65-4-69 068-99-0008. Alo, përshëndetje. Kemi për tjetër gjënë, të nesë, s'ka gjë. E bisedojmë pastaj. 8:14 ora, pjesa e tretë e emisionit, për takimin e sotëm e mërkurë, data 19 qeshorë. Ju presim, alo, për shëndetje. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përdoj. Mirëmëngjes. Urini për emisionin. Falinderit shumë. Si bukur, me ma pak vapë, se është. Në orën 6 e gjysëm. Po, për shumë atë. Në të drejtë më nga të mujë a i zotria, a i pensionisti. Në të drejtë ju bëjë spektakl njërëzve. Si që ishte, të në thua shti, e po se që i mujë kam të natër shpëvajtë në qene. Jo, jo, se të. Në regullë, por, aja të ka qefë, dhe me thënë, sa bukën e ta të shërë Shqipërin dhe në lokal. Këtë djeqë. Dhe këta ju bëjë spektakl, se më ka dohër mua kjo histori me këto. E vërtet. Me këto lojë manovra shë ata, jo e ke, jo se ke, jo ka vërë, jo, e kuptonë, bëjnë lojë shumë të pista. Me gjitha të. Nuk e di, njerëzit duhet të bindën dhe vetë, duhet të kuptojnë dhe vetë që ore mos shkohë latje, mos e bëjë hitë, shëtë edhe është në bërë pashëm. Esakt. Dhe gjëja tjetër që desha të temë, Flodi, më bërë për shtype dje një aksidenti ndollu në autostradën, më duhet të tiranë durës, po, një betonierë, nuk e di, se në lajme e pashë. Sa për djeni, këto janë të përdiqme dhe qënë furgona, betoniere, kamion, janë të merë në për Tiran, doli një regulore e reda, që nuk lejohet nga kjo orde, shë të gjithë futën. Ashtu, ha? Se nuk e prishin do të gjumin të zionë në 5 të mbjezit dhe dojnë në orë në të marojnë, po, ka dalë, janë dëndë tabela nga kjo orde në të orë, po, ata që kërgojnë të lirë shumë për të lirë. Dhe unë, a marrë të emisioni e para disa kosh, për një person, një djalosh të vogël që shëtit pa paten, ka marrë edhe policinë e shtetit, e kam joftuar me targë, me vend ku rrin, 15 vjeçar del, përplasi makinën dhe përsëri vazhdon të dalin me atë makinën, dhe ja, ku jemi, nuk e di. Do të marrë dallullën, të shitet të shpohet duke lagja se majdeni këtu, ja ku e keni. E kupton? Mëshme. Si lejon një prindrit? Nuk e di, ka prindër më fal për shprehjen se nuk dua ta them këtë lloj shprehje, po prindër rumpall. Po, sa do të fëmija ka një lloj kështu. Nuk e di, jo. Sinqerisht, po them e kam nervizë, do të bëhet. Jo, se nuk e vën. Po, shiko. Nuk vën dyshim atë që më thua, unë çuditem te sjellja e të rriturve, se kam unë me ty, jo. Unë jam më i pushtës, ky është problemi dhe e di çfarë ndodh në terren. Mërshme. Nuk e di. Ti japësh tjetrit, ti japësh fëmijës rrezikun e vdekjes, i thon kësaj, po nëse. Se cili mban përgjegjësi për vete pasaj. Faleminderit shumë. Gjithë të mirë. Ti jesh mirë.
Bukur shumë. Kemi telefonat tjetër? Mirë mëngjesi. Alo? Po. Urdra. Mirë mëngjes, Klodi. Po, mirë mëngjes. Mirë mëngjes nga Lushnja. Nga Lushnja, e bërë Lushnjë vlorë autostradë. Erë, të shikoj, anë gjithin e vogër që ka për djali. E se ka për djali, atë me thëmë drejtë. Sja, Klodi. Bashkë atë. Janë, janë shumë të amë. Bashkë. O, di u knaqëja. Në shdu, e? Sa erda, një janë që shlimë sa erda, o knaqëja, o zotë, janë të ambël. Pa, me jetë, me jetë. Shumë falim derit, Klodit, uroj një ditë të mbarë dhe gjithë stafi tua jeni shumë, shumë, shumë të mirë. Quna po gotë? Djalë, qënë, si temi në këtë jatë, qënë. Djalin tjetë, një vjetë që gjithë samë dhe kërë voçli. I pas ka bërë kështu shpet dhe shpet? Po. Po mirë, kam bëllur punë. Djalë ka dhe të parin? Djalë. E, po pritë, ka vazët të tjera. E. Po të shtë duhet ju kur i në Lushnjë, thot kjo, dikush. Pse ti nga Lushnja jeni? Këtu, e më atyri. Afër motrës time. Afër motrës time. Shleli baba, të të thakë të ypsilani. Te kush? Te x-i? Te ypsilani. Te ypsilani, a, okej. Okay. Shleli baba. Ha, ma, e more vesh tani kuri. A, të ypsilani, thot. Te treni? Po, po sa do soja. Po ky personi që më pyet, të nje që më pyet? Wow, këto di tani. Po, tani, thot, ja, kuri, thot, kuri në Lushnjë, thot, a, thot, te... Jo, thot, nuk e njo, e, mirë, okej, okay, në rejku. Nuk të nje, thjesht pyeti për kuriozitet se si duke do jetë vetë nga Lushnja ose... Nuk e di. Këtu i suaj, këtu më në pjatë. Ose i bërë pushive në Lushnjë. Ka, o, pas ka bërë shkollën aty. Ka bërë shkollën aty. Nese. Mirë, këtë. Falemderit shumë, jo, po më pyesi me vërtetë, betohë, më, mëse... Të vaftë të mbarë, Klodi, falemderit shumë për telefonat. Ditë të mbarë dhe kënaqu me djalin aty. Shumë faleminderit. Ti jesh mirë, jemi në fund të pjesës së tretë të programit, ora 8:20. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje nga telefon. Të bëjmë kështu në linja paralele, të pyesim njëri tjetrin pastaj. Mund ta mendojmë edhe këtë, ëh? Oh. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Urdhëro. Klodi, ju përshëndes për emisionin. Faleminderit. Po dëgjoj shumë për këtë sportet, për këtë keshet. Po të më lejoni të japi sugjerim. Jepe më. Në kush është brenda për brenda territorit tonë, se me këta kablorë nuk gjenë do të... Po me antenë do thjesht, më kemi thunë që ditë në parë, me antenë do thjesht? Po, qishë një antenë do thjesht, okay. Për këta të mora, Klodi. Po, që imbën, qishë një antenë do thjesht, 10.000 lekë që atje dhe që i kojnë deshit. Po. Të falenderit, Klodi. Falenderit, falenderit ju për telefonatë. Ditë në barë, shkoj me telefonos tjetër në 06-18-6-15-54. 639-06-18-99-00. 008, ora 8:21 minuta. Në pritje telefonatat e tuaja edhe për takimin e sotëm. Shumë mesazhe kemi pasur sot. Shumë mesazhe kemi pasur sot, nuk e di pse. Jo, po thoja që kemi pasur shumë mesazhe sot, nuk e di se përse. Si jo, unë them po, i thot jo. Apo i këshime njëri tjetëri. Sa të urt jeni në emision, në edicion të lajme të flisë një ore sekundë në kufje. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëgjes. Klodi? Po. Për një VKM, desha do të pyesë, një VKM e famshme që pritej të tilte këtu e kaq kohë për këto kontratat që janë bërë pa noter në ato vite. Kontrata shqipblerjes. Dhe pritej një VKM e famshme për të vazhduar procesin edhe njës pronsis pronës. Certifikat në pronsis më sakt. Kemi aplikuar këtu e 4 vjetë e ca dhe sa së loj informacioni.
Kini ju vendojnë informacion? Nuk e di, i shkruva dikujt tani që them se ka si informacion, nuk e di. Nuk po e shë. Nesër të sjaroj ndërruar se si është, nuk e kam informacioni me thënë të drejtë, nuk e di çfarë është bërë. Duke qenë se edhe e interesuar dhe më përpara mjet jush. Nuk e di ndërruar. Ja, po pyeta dikë tani, shpresoj ta lexoj sa më shpejt që të kthej përgjigje brenda emisionit. Të falenderoj. Të lutem. Faleminderit e ty, shkoj me tjetër telefonues. Alo, përshëndetje. Shlaguar. Presim tjetër. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjes, punë të mbarë. Lisni, lutem. Po, faleminderit. Një përpresion edhe në tokë të shërërën gjenë atë njëllë. Si, edhe një të lutem se të dëgjoj keqë. Të dëgjova keq edhe njëherë, të lutem, si the? Po jep për pensionet e nën tokës të. Ja, koma zjo. Sepse punën e bënd Lodi Karaj, dhe se rogën e merë avokati popullë. Dhe vajta dhe atet e porta dhe si jo s'ka priti më sa. Shpresojmë. Si gjithi sa shkje, rogën merë në juri, ka shko punë e bënë i gazetari. E gazetari, thash, një rrju një ndeshëm që ka ngeru në këtë Shqipërinë dhe mbetur. Shumë falenderit për vlerësimin. Falenderit. Të lutem. Njësë dhe që nga të ndimuar. Okej. Okay. Falenderit edhe ty për telefonatën, vlerësimin pa tjetër. Kuri kemi reklamat, apo dhe pak? Unë. Okej. Okay. Jo më. E 27, a okej, okay. Jo pyta se. A okej, okay, okej. Okay. Qartë. Në regull, presim, kemi kohë dhe për një telefonat tjetër. Në 0-6-8-6-5-4-639 në 0-6-8-9-0-0-0-8 Ora 8-25 minuta, kemi dhe një pjesë tjetër më pas në orën 8-30-8-55 për të përmbyllur programin dhe për sot në takimin e të mërkurës data 9-10 në ditën kur Shqipëria luan ndeshjen e dytë në kampionatin evropian të futbollit Gjermani 2024 dhe që ju urojmë fat mbi të gjitha dhe pse jo me një fitore. Presim pak momente për telefonatën e fundit të kësaj pjese të tretë të programit. Komunikim që ka nisur me ju prej orës 7:20 dhe vijon. E do t'ju deri në 8:55 përmes 068-99-00-008 dhe 068-65-64-639. Shiko se do njërë ato numrat na ashtu, e? Okej. Okay. Bukur shumë. Jo mërë du të apresim dhe një telefonat tjetër. Si me ndoni? Dy fish. Okej, okay, pra kalujmë publicitet dhe këthemi pas pak në pjesën e fundit. Mos u largoni. Këthemi në studio në pjesën e 4 dhe të fundit të programit, ora 8:31 minuta, vion komunikim me ju dhe për këtë pjesë të fundit në 0-6-8-6-10-54-639 dhe 0-6-8-9-99-00-008 në rreth 25 minuta, diçka më pak të mbetura deri në përfundim të takimin e sot me mërkurë, data 9-10 qershor. Kemi nisur komunikimin me ju prej orës 7:20, ndërsa më herët ju njohëm dhe përcollëm në zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit në faqen e webit oranews.tv, aty ku ju mund të ndiqni në çdo moment për gjitha lajmet në kohë reale, në çdo detaj mbi programet e televizionit Oranews, që nisin nga mëngjesi, pasdite dhe në mbrëmje nga hëna deri në të dielën. Ju presim edhe për këto minuta të pjesës fundit në 0-6-8-6-10-54-639 dhe 0-6-8-9-99-00-008. Nga ka pritur dikush apo jo lend? Jo, okej, okay, s'ka problem. Po të ishim ne, do kishim pritur gjithsesi. Shkoj me të radhës. Alo, përshëndetje.
Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Urdhro. Klodi ndoqim. Klodi jam. O, Klodi. Po? Unë po duha të bëjt këtë aplikimet e pension, por më del registrimi nënës gabim. Qëfar të del? Registrimi i Andres e nënës kur ka lindur, më del jo në qatën kur ka lindur. Po që, pse ka lidhje kjo? Dijamë edhe atë kërkon duham dhe Andresën e nënës të prindem fjallëve. Kushta ka thënë këtë? Në Albania, më po, s'ka lidhje, shiko, i dëruar, po nuk ka lidhje kjo, do më thënë, në momenti që ti bën aplikimin për pension në Albania, s'ka lidhje adresa e nënës se ku është dhe ku ka qënë. Po pëse më sëmë asho, kusht i ka në e të përshpisje të mos bëjë gjatë, të shumë në maja. Ata ti një Albania, se për në e zisani, ati shumë të unë i bërë. Edhe njërë, tani, nuk hap do t'i Albania, apo ke probleme me vitet? Jo, a i më apruj dhe kodin mua, dhe lyra me të kodin, a i shoku me të kodin, edhe e dhe registre i ju, këtë të këni hyrë në para në i në Albania. Aha, po jo, po s'ka lidhe me pensionin kjo, pra, ndërruar, që lidhe ku hynë pensionin, ty s'të hapet logaria një Albania? Jo, në gëtë të tjerë vitet, për të regjistruar të marë kodin. Duhet hapësh një Albania njëri, ndërruar. Si, hapi i Albanian pas taj? Ashtu, e? Po. Ka i këshu taj njëri, më dhe me shkon me i futur një Albanian, të japin ato një kod, do të da registrimi. Po, për mes asaj futesh një Albanian. Po, hyra unë të tamë tani në tjenë, të në adresa në nëndës nuk eshe sakt, në kërë në adresa në nëndës. Po, pse futesh me adresë, da të futu me kod? Shko dhe njëra tje ku e hape, ignoruar. Sa i e di, falemderit, si kime telefonat tjetër në 0688-610-54-639, 0688-99-00-008. Alo, mi mëgjes. Alo. Mi mëgjes. Mi mëgjes, mi mëgjes, Klodi, qa bëndë, si e të mirë? Mirë. Jam një zoj nga Fieri. Po. Edhe kam dalë pension në vitin 2004, 25 i treti. Edhe kur dola në pension, isha këtu në Greqi, isha tek djali, edhe më ndori vllaim, neve kemi punon në fshat, kam 33 vjet pension, që kam vit pune, edhe më ndori vllaj, ne kemi punuar, kemi arru në fshat, ishim në fshat, edhe më në atë, në portës, ati e punon në ferëm 91, 92, 93, durëm në asistencë, se pri sistemi, si që dy vetë. Normal. Edhe vlaj ma të amberi, se kisha bashkëshortin tim, a i, kur doli pension, doli mbrapa na unë, doli me vitet e fermës, a i, ashtu ishe ligjet, mirje tre vite fundit. Kurse vlaj imi beri të fshatit, e më doli pension i urtë, më edhe sot, a i ma 130.000 lektera. Bashortin ka vdekur ka 3 vjet. Edhe vajti bashortin ku vam në Shqipëri, nëse ishim në Greqi. U sa atyre atyre që kështu kështu, se pëse ti dali grua saj, dhe pja kaqë pension i ubulta. Sa në to, kanë një kur ato kanë shku në Piran. U pëte sa burri, sa duhet... Pozorin, edhe njërë, se kjo është histori që nuk në duhet. I tha, më tha, do t'i them. Ti ke pa kënajsi me pensionin që t'ka dalë. Po. Do bësh një kërkesë për shqyrtim pensioni, zonjë, dhe këtu mbyllet çdo gjë. Se më doli fshatit, duhet më bilte e fermës. Edhe njerë, në rase ke pak kënajsi në vlerën që t'ka dalë pensioni, thjesht bëj një kërkesë për llogaritë e pensioni. Dhe ja dërgon sigurimeve shoqërore, ata pastaj të sillin përgjigje nëse është llogaritur sakt apo gabim. A, rrofshu. Të lutem, zonjë, që mos lodhe shumë për ty e kam prandaj, dakord? Shumë falendej. Të përshëndes shumë, falendej ty për telefonatën. Okej, e për cilin me dhe Fieri, shkojmë në mirëmëngjesi. Paska në ardhur miqët. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi, sa shpejt e kapë Klodi. Më kapë shpejt? Që di sa ankohen zakonisht. Ja, ja, unë gjithë më gjithë kamarë. Urdhëro, zonë. Jo, kam janë në e zonë nga Elbasani. Kam të titë ma jabë si të nëmi telefonit, ma jabë do të i lirë ali me me. Nëmi në kujtë me zaj? Ali Mehmeti i Lirit. Të kujt? I Lirit Ali Mehmeti, të doktorit.
i lirë alimentit ati doktorit infeksionit. Po se di se nuk, si jemi të autorizuar për ta dhënë, më kupton? Nuk e di nëse do ai apo jo që ta japim numrin. Duhet ta pyesim. Mirë zonjë? Pa merë e qikë që të bisedoja e herë për punë e në burit. A i ka nanën e beta të për në thash. Ashtë e jera kruja jo. E këmpit. Ashtë bisedoja e herë me atë e shanë si funi. Se me gjithë i kam kape dhe s'kam gjedja. Nuk e di që të baj. Po mi kontroni. Po shkruaj, shkruaj në këto rritë sociale se ndoshta përgjigjet. Dakord? Falenderoj zonjë. Gjithë mirë ditë të mbarë. Falenderoj. Okej, okay, të përshëndesim. Nuk e dim, prandaj. Kështu që kemi telefonat tjetër? Po përpiqem ta kuptoj bisedën. Si jeni të ndarë në qëndrime? Shtrente dhe këshu, njerës shumë. Përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Po. Të urej shnet e punë të madhe. Faleminderit. Mund të flasë gjo? Po, duke folur, jeni më thuaj. Jo përshëndes gjithë të pëtarët, i zala e banë mire për ditë. Edhe të përshëndes ty, që e një djallë me fjallër të pasër e të mire, e me dhemë të mire. Faleminderit. Edhe, me më falë të flasë pak të tjere. Ska gjë? Edhe, sot jënë pa politikona tanë, gjështarë tanë, ma betë tanë, gjithë kësë, dhëtë me qatë halët e veta. Edhe, dhëtë, më full drejtë, nuk mu më full, po i sola jo për i zotë i përma gjithëve. Okay. Edhe i sola habilitationi, jena me të pokeja, jena me të vetëm, i sola habilitationi bëhat 5.000 e 2 tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër, mirë mëngjesi. Alo. Flisni, ju lutem. Alo, Klodi? Mirë mëngjes, po Klodia, murdo. Më thuaj, zonë. Jam një qytetare nga Pirit, kam ardhur një erë para 3 jave. Për? Për punën e legalizimit të shtëpisë. E kisha në emër të bashkëshortit që më vdiq, edhe e bera ato dokumentat, unë të noterja dhe ja qova në emër i tim. Ka marrë atë në më përgjigje. Me emër? Liliana Sota, ka qenë emër të vajgjel dhe... Ashtë në procesoj, mos u shqetësa. Rosh, falet dhe. Të duke, mund të vëllaj pak se është aplikimi i ri në kuptimin e këthimit e emër, por që nuk ka asilë probleme. Mirë? Po, nuk mirë, dakord. Shumë faleminderit. Të përshëndes shumë, zonjë, faleminderit ju për telefonatën. Ditë të mbarë. Jemi në 15 minuta të fundit programit për sot, ora 8:40 në 0688 60 54 639 0688 99 00 08. Mirëmëngjes, telefonata. A e kishim apo jo? Alo? A, mendova se erdi një zile dhe thash se është telefonata. Gjithsesi presim pak momente deri në mbërritjen e telefonuesit tjetër. Në këto minuta të fundit, për sot, e mërkur data 19 qershor, për orën 7:20 me komunikim me ju. Okej, okay, jo nuk ka për pensionet akoma asgjë. Mirëmëngjes, telefonata. Larguar. Normale. Jo. Shiko, ndjesë që nuk kanë këtë përgjigje disave, për
në një çështje që më keni shkruar. Por pas emisionit është e pamundur që t'ju kthej përgjigje të gjithëve, janë gjithë mesazhet në rrjetet sociale. Që pa merak nuk është se do shpëtoj askush pa përgjigje. Telefonata më mëngjesi. Po pse kështu? Bie linja. Çudi e madhe. Gjithsesi, okay, ndjes, mirë për fajin tonë. Dy telefonues të fundit sapo bie edhe linja, presim për tjetër. 068-99-00-008 068-65-4-639. Mirë mëngjes. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ule zërin e televizorit, nderuar, ju lutem. Përshëndetje, sorry. Ule zërin e televizorit. O, zotri, ule zërin e televizorit. Po, e ule. Po, më thuaj. Jam një qytetar nga Vlora. Po. Kemi probleme ule zërin e televizorit. Ja. Iki me telefonat tjetër lënë në 068-99-00-08 068-65-4-639. Mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, nderuar. Përshëndetje, Klot. Përshëndetje, Tosha. Me përshinshin e kësaj në rivjërsimit pasuris, a ka rinë fuqia? Jo, për pak i ndërruar. E kur mund të hyje kjo, apos? Qështi e javësh, kam përshtypjen. Okay, të përshëndes, falemderit. Falemderit shumë edhe ty për telefonatën, rrugë të mbarë, si qënë kënë udhëtim. Dë gjohet pak më ndryshe kur njërzit janë në makinë brendaj. Okej. Okay. Shkoj me telefonat tjetër, numrat i keni në të djathë e ekraneve tuaja në 068-99-00-08 068-654-639. Presim pak momente për telefonatën tjetër në këto 10 minuta të fundit të emisionit për ditën e sotme, deri në 8:55 minuta në këtë të mërkur, që parashikohet të jetë goxha e nxehtë, kështu që kujdes, shmangni ato daljet në orët e pikut, sepse do të jetë goxha nxehtë sot edhe për disa ditë të tjera, sidomos entja dhe premtja, por dhe shtuna, por ashtu duket që do të jetë me temperatura goxha të larta, ndaj sidomos moshat më të rritur edhe fëmijët të shmangin daljet në diell. Bukur, jemi në pritje telefonatave të fundit për takimin e sotëm në 068-654-639 068-99-00-008 në këtë pjesë të katërt dhe të fundit programit. Ora juaj për sot e mërkurë, data 19. Mund të kontaktojnë, po pa tjetër që mund të kontaktojnë edhe ata cilët të telefonojnë ose në ndjekin nga jashtë, vetëm duke formuar të si kundër është numri aty, dhe është fare thjesht. Më keni parë që shumë persona na kanë telefonuar edhe nga jashtë, ndaj nuk ka si lloj ndryshimi si për ju dhe për të tjerët. Nuk ndryshon, e kemi thonë, para se shkëmë të telefonata, që mosha për gratë nuk, për burat nuk ndryshon, është 65 vjeç, me qënë se po më ndjek, dhe pas 2030, dhe të shtohet me nga një muaj, dheri sa të shkoj 67. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Ur dëroni. Përshëndetje, përshëndetje. Nga Vlora. Po. Po, jam një fermer, kam aplikuar për këto subvencionimet e naftës. Kam mbi një muaj. Po? Dhe nuk më ka... Po nuk kanë dalë akoma, i ndëruar, për të gjithë. A, mirë, faleminderit. Të lutem, faleminderit e ty. Kaloj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Po, ju ka në Franca. Si? Ju ka në Franca. Nga Franca? Po. Bonjour. Comment ça va?
Ça va, c'est bon. Ah, ok. Më thuaj. Faleminderit. Po, kam një problem. Po. Kam një shtëpi në Tiranë, edhe duam të shih. Po. Është, kam bletë tokën dikur, në 96 edhe dikur. Në 96 edhe kam bërë letrat e gjitha. Po. Kam dhe legalizimin. Edhe e kam dush një dikur të është interesu me bletë. Po. Një po më ka dalë letra nga që që është nga kadastra. Kadastra, po. Që ka një mbivin dollë, si thotë. Po. Unë kam të bretë në qitë, një po normal, robin ka mu ti me bletë, ka fritë, po që apëse që është punë. Edhe kam të shkatë, në pa që apë të të gjithë. Që ditë që është këmë bletë. Ti ta një keme dokumentacion të regullt? Po, po, me legalizim të gjitha. Që të gatë në prosis e ke? Po, të gjitha, të gjitha. Të gjitha po bletë. Ku ndodhet shtëpia? Në Shkoz. Qudi e madhe. Qiko, më nisë, nëse ke certifikatën e pronësisë, më nisë me foto që të pyesim kadastër për statusin e pronës. Dhe nuk e di se sa i përdor këto rrjete sociale. Më nisë aty, ose në lërë, po në lërë një numër kontakti, atëherë t'ju marim ne pas emisionit. A, të shumë, bubush. Dakor? Nuk e ndërës në qësë një shalë që të tim ekran, për jo temë, gjithë të ti. Jo, jo, do më thonë, mos e mbyll telefonin, të kontakton dikush për një sekond tani te regjia, po thjesht mos mbyll telefonin dhe lërja numrin e kontaktit, numrin tënd. A, okej, rrafë. Dakor? Mos e mbyll telefonin, lend, të lutem, më dëgjon? O, okej. Meri një numër zotëris, të lutem, lend, se na duhet pas emisionin, ndërko shkojmë me telefonat tjetër? Kemi? Alo? Përshëndetje. Që kalohet mirë? Mirë, si e një. Jo ke banor nga Kuksi. Po. Po në fëmi në një shkollë profesionale në Tiranë. Oke. Ka mërej viti së të radela jo lehte kursës më vëtë që qatë bëtë. Skandal për të gjitha do në dirin dime? Po shkete dare të shpre ke posta fëtë stakasje. Jo, nuk kanë dalë bërgjitha, ka pasur vonesa, me thënë të drejtën. Po shiko, mirë bërë që na e thej që të interesohemi, për të pyetur se qëfarë... Të lutëm. Pa tjetër. Êshtë një mësën që dhejtë bërgjitha... Êshtë nga jashtë, lendi. Kështu. Pyesim dhe pa tjetër që ju sjarojmë, d'akord? Se, të lëfshë një. Edhe ju, fal bukur, jemi në momentet e fundit e emisionit për sot, ora 8:50, do të kemi kohë edhe për ndoshta dy telefonues të tjerë, po pra, vetëm aq, nuk ka problem, lënd, mos u shqetëso. Pas kanë si në Shqipëri, apo jo? Mi mbjesë telefonata. Alo? Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Urdroni. Kloti. O, Kloti. Po. Unë kam bërë certifikatën e re shtëpisë, që kam hyrë në 92 një banes, po, kundurës, po, në një dhomë e kuzhinë. Pastaj më mrapa, ja bleva dhomën në kopshiu që kishe pas marrë për para ati tjetrit, dhe e kteva në gjendën e mbash në dy dhomë e kuzhinë. Kështu që në ato vite u bëra dy kontrata. Po. Në përmjet një notere, unë e qova dhe që të bashkoj shpinë, si që ka i kati parë, kati 2, kati 3, 4, 2 dhoma e guzhinë. Po. Dhe më kanë arë 2 certifikata, një në mërtë grusë dhe një në mërtë tim. Po, normale, është gjysma... Ate, certifikata registrimit pasurisë, që është nda ajo, ka që metra gruja, ka që metra unë. Kjo s'ka rëndësi. Ke karteta pasurisë, kam numri pasurisë, kodi unik, zona katestrade, loj pasurisë, si përfaqa dhe adresa pasurisë durës. Po nuk thot lagja nëmër 3, po lagja nëmër 4. Ska lidhe fare, jo. Pse të duhet? Ska lidhe fare, të tash mos ka bo gati një apartament. Se ne kemi pas lagja nëmër 3, për shumë apartamenti 494, shkada 3. Jo, ska nuk ka lidhe fare. Mi afton që kam gjitha të nëmëri pasurin, kodi unikë. Po, e ketë sakt. Që tash mos nështë amë ka po, unë kam ardhe njërë tjetër. Fare, nuk ka problem. Po tash të sigurohet 100%. Asi lë problem nuk ka ndërruar. Je i mrekullushëm. Ti është mirë. Kalofsh mirë. E dhe ti dhe ti falimderi. Shko me telefonat tjetër. Ndo shtaj fundit për sot. Sa më shpet? Oke. Alo, mi mëgjesi. Oke, po shumë dhe ndi. Mi mëgjes. Alo.
Mirëmëngjes. Vetëm të lutem pak shpejt. Po, doja të jap vendimin tim për emisionin. Po, jep vëlla. Ore po punase ne që jemi në zonat e thella. Nuk po shikojmë fare europianin. Më dëgjon? Edhe bëj fatkeqësi e madhe, domethënë një në 4 vjet mos shikojmë me një antenë të thjeshtë nderuar. Po mirë pra, jemi në zonat e thella, nuk ka se te ne në zonat e thella nuk kanë çuar as për portut as gjë. E kemi me digital. E kuptoj. Po sepse i ka të drejta televizive klani prandaj. Po klani i ka, po pse mos ta jap në satelitor? Po. Kështu e kam vendosur. Mirë do ishte po. Po. Shumë faleminderit nderuar se jam goxha vonë me kohën, duhet ikim patjetër se po më flasin. Po më flasin shumë në kufje, duhet ikim ikim atëherë dhe mos u largoni pas pak vjen edicioni i parë. I lajmeve ne takohemi gjatë ditës në edicionet e tjera dhe nesër në emision. Ditë bukur.